Ishtë përfaqësuese e lartë e Bashkimit Evropian, Baronesha Catherine Ashton, gjatë qëndrimit të saj në Kosovë, ka komentuar takimin e djeshëm Kurti Vučić, ajo ka thënë se asociacioni u bë si përpjekje për të zgjidhur problemi specifik të Kosovës me veriun, si pasaj asociacioni është diçka për të cilën Kosova duhet punoj, me që kjo do të mundësonte dialog me njerëzit në veri dhe lehtësim të negociatave në Bruxelles. Ashton ka komentuar edhe deklaratën e djeshme të Kurtit se koha e saj e Thatcherit dhe e Dačićit ka ikur. Diplomatia britanike thot se një gjë e tillë është e vërtet, por thekson se gjithsesi trashëgimia ka mbetur.